Ka një farë paradoksi moral kjo policia e gjuhës, policia e sjelljes që bën opozita gjithë këto ditë. Flet për censur, ushqen linçimin çdo ditë, viktimizohet këtu, po ushqen dhunën verbale dhe atë reale brenda dhe jashtë këtij kuvendi. Duhet t'i japim Cezarit dhe që takon Cezarit, se të paktën opozita e re nuk ka frikë nga vezët, si ajo e vjetra. Por realisht gjykoj që pavarësisht se citoni të mjerët zoti Muçi këtu, është një roman, mos e merrni si manual politik. Tani do doja që t'i riktheheshim rendit ditës dhe të gjithë raportimit që kanë bërë në Komisionin Përkatëse e Komisionit Qendror i Zgjedhjeve. Vlen ta bisedojmë sot jo si një program rutinor të kuvendit, po sepse çështjet zgjedhore, besoj unë, kanë një vlerë të posaçme në çdo debat që bëjmë, për të forcuar pikërisht atë besimin që shpeshherë cënohet i publikut, i qytetarëve në gjithë procesin zgjedhor. Nuk do ju marr shumë kohë dhe do kërkoj lejen e kolegëve që mos të ndaloj shumë ke vlerësimi i punës së vitit kaluar, pavarësisht progresit evident që nga pikpamja e digitalizimit, forcimit të sigurisë të administrimit të votës, por të ndalem ke ato rekomandime konkrete që janë dhënë qoftë nga Komisioni i Posaçëm, qoftë nga Komisioni për Nismat Qytetare. Kuvendi rekomandon që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për vitin korrent të përmirësojë punën në këto drejtime. Të bashkëpunojë me strukturat përgjegjëse të kuvendit për zhvillimin, konsolidimin e metodologjisë standardizuar të treguesve të performancës, si bazë për monitorimin dhe vlerësimin e rekomandimeve të rezolutës në funksion të rritjes llogaridhënies së mbikëqyrjes parlamentare. Dhe ky angazhim të përmbushet brenda tremujorit tret të vitit 2026. Të përfshi teknologjinë e informacionit si fushë prioritare në planin strategjik 26-31, e cila të adresojë zhvillimin, mirëmbajtjen, sigurinë, auditimin e qëndrueshmërinë e sistemeve digjitale të KQZ-s. Përfshirë objektivat matshëm, afate, përgjegjësi institucionale, masa për sigurinë kibernetike dhe përdorimin e teknologjive të reja në proceset zgjedhore. Strategjia t'i përcillet kuvendit. Pika e tretë, të forcojë transparencën dhe kontrollin efektiv të financimit të fushatave zgjedhore përmes përmirësimit të sistemit elektronik të raportimit financiar, i cili duhet përshtatet dhe bazohet në ndryshimet e fundit të kodit zgjedhor, standardizimit kategorive dhe përshkrimet të shpenzimeve, verifikimin e të dhënave të deklaruar nga subjektet zgjedhore dhe kandidatët, si dhe publikimin e raporteve financiare në format të hapur dhe të aksesueshëm për publikun. Ky element vlen edhe për debatet në Komisionin e Posaçëm gjatë këtyre ditëve. Të hartojë dhe të paraqesë kuvendit një raport të veçantë mbi auditimin e financave të partive politike dhe fushatave zgjedhore. Raporti përfshi auditimet, subjektet, gjetjet, shkeljet, masat administrative të marra, statutin e publikimit të raporteve të auditimit dhe funksionimin e regjistrit të auditimit financiar. Pika 5 vijoj fuqizimin e strukturës përgjegjëse për trajnimet, për të siguruar forcimin e kapacitetit të komisioneve zgjedhore në nivele vendore, grupeve të numërimit të votave, duke siguruar pjesëmarrjen e anëtarëve të këtyre komisioneve në sesionet e trajnimit, të zhvillojë më tej përmbajtjen e kurrikule, standardizimit tyre duke përgatitur manuale të thjeshta të përdorshme lehtësisht nga grupet e synuara. Kjo pikë është posaçërisht e rëndësishme sepse sa më shumë informacion ka, sa më shumë kulturë demokratike ka për mënyrën se si votohet, mënyrën se si administrohet vota, mënyrën se si mbrohet vota dhe si ajo numërohet, aq më pak vend ka për teori konspirative apo për anatemime të këtij procesi. Pika 6, monitorojë zbatimin e masave për akses të pavarur dhe efektiv për personat me aftësi të kufizuar në procesin zgjedhor. Të gjithë që jemi marrë me procesin zgjedhore e kemi vënë re sa e rëndësishme cilësia e vendit ku votohet dhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme për sa i përket të gjitha grupeve me aftësi ndryshe që duhet të kenë të drejtën e tyre të pacënueshme për të votuar. Përmes verifikimit paraprak të qendrave të votimit, hartimit të një plani për përshtatjen graduale të infrastrukturës në bashkëpunim me njësitë e vetëqeverisjes vendore. Pika 7, të sigurojë përmbushjen efektive e detyrimeve institucionale që lidhen me rekomandimet OSBE-ODIR-it. Këtu një pikë konsensuale për të gjithë mërmendja përmes identifikimit masave konkrete që janë kompetencë e KQZ-s dhe hartimit të një plani veprimi për zbatimin e tyre. Zbatimi i këtyre rekomandimeve të përfshihet si seksion i përhershëm
në raportin vjetor të KQZ-s. Pika 8. Të intensifikoj përpjekjet për edukimin e votuesve, identifikimin elektronik, votimin jashtë vendit, mënyrën e plotësimit të fletës votimit dhe denoncimin e shkeljeve zgjedhore, me qëllim që çdo zgjedhës të ketë informacion mjaftueshëm për të votuar në mënyrë të pavarur, të informuar dhe të sigurt. Pika 9. Të zgjeroj objektivat dhe grupet e synuar të programeve edukuese, duke përfshirë dhe administratën publike, me modulet posaçme mbi neutralitetin institucional, ndalimin e përdorimit të burimeve shtetërore dhe parandalimin e shkeljeve gjatë fushatës zgjedhore. Pika 10. Të miratoj ndryshimet e nevojshme në aktet nënligjore për monitorimin e institucioneve publike dhe përdorimin e burimeve shtetërore gjatë periudhës zgjedhore, duke përcaktuar qartë kategoritë e veprimtarive të ndaluara, rastet e përjashtuara, detyrimet e raportimit, mekanizmat e sanksionit administrativ. Pika 11. Të kontribuoj në analizën e përbashkët me prokurorinë e përgjithshme, strukturën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, për krimet zgjedhore të vitit 25, duke përfshirë problematikat e konstatuara dhe rekomandime për përmirësim. Pika 12. Të angazhohet me përmbushjen e plot të standardeve të transparencës institucionale, në përputhje me programin e transparencës, rekomandimet e Komisionerit për drejtën e informimit dhe mbrojtjen e dhënave personale. Të siguroj zbatimin në kohë të rekomandimeve dhe vendimeve të institucioneve të pavarura, duke raportuar periodikisht çdo 4 muaj në kuvend mbi masat e ndërmarra dhe statusin e zbatimit tyre në përmbushje detyrime institucionale dhe standardeve europiane. Të forcoj bashkëpunimin ndërinstitucional me Autoritetin Kombëtar të Sigurisë Kibernetike, Autoritetin e Mediave Audiovizive dhe Autoritetin e Komunikimeve Elektronike dhe Postare për identifikim, vlerësim, adresim të rreziqeve që lidhen me ndërhyrjet e huaja në proceset zgjedhore, një element ky çdo vit dhe më i rëndësishëm në mbar Europën. Përfshirë kërcënimet kibernetike, manipulim informacioni, forma të tjera të ndërhyrjes hibride. Të hartoj brenda muajit nëntor, në bashkëpunim me institucionet përgjegjëse, një raport mbi vlerësimin e rreziqeve, masat e ndërmarra, nivelin e koordinimit ndërinstitucional dhe nevojat për mbështetje. Besoj se këto pika konkrete me afate shumë konkrete brenda vitit do na japin mundësi që në këtë asamble ta kemi procesin zgjedhor në fokus të përhershëm dhe përsosjen e tij gjithnjë në qendër të veprimtarisë son, ndaj dhe ju kërkoj ta mbështesim 1-0. Ju falenderoj, kryetar.